ka qenë kandidatura kryesore për drejtorin e përgjithshëm që në fushatën elektorale për zgjedhjet parlamentare të qershorit. Madje u fol se u thërrit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku kishte emigruar pas lirimit nga detyra e policit, enkas për postin e kryepolicit me arsimin ushtarak të ministrisë së mbrojtjes, të përfunduar në vitin 1986. Kryekomisari ARTAN DIDI njihet për format e prera të urdhrave, por edhe për kurajon dhe për kushtimin. Veprime tipike këto për një ushtarak, ka kaluar të gjitha trajnimet e domosdoshme për implementimin e formimit policesk dhe juridik, ndërsa mban edhe titullin e avokatit. ARTAN DIDI paraqitet në karrierën e tij me të gjitha arritjet personale dhe uli ngritjet në karrierë si pasoreksit të politikës, sikurse vazhdon të ndodh me oficerët e karrierës në policinë e shtetit. Karriera e tij goditjen e parë mori në fund maj në vitit 2005, kur u shkarkua nga posti i drejtorit të rendit në Ministrinë e Brendshme, në një periudhë kur Partia Socialiste, që edhe në atë kohë drejtonte ekzekutivin, shkarkoi dhe uli nga detyra një numër të madh oficerësh të lartë të policisë me motivacion e implikimit në afera korruptive dhe paaftësi. Le të ndjekim intervistën e ARTAN DIDI-t, marrë qeshurin e vitit 2005 nga gazetari Aranita Braja për televizionin Klan. Unë mundova të isha drejtor. Domthonë ligji kërkon një drejtor dhe nuk u bëra drejtoresh. Domthonë drejtoresh jo në aspektin e përkatësisë seksuale, por në aspektin e përkatësisë së zbatimit të atributeve që m'jep ligji, të zbatimit të kompetencave dhe të mbrojtjes së këtyre kompetencave që më ka dhënë ligji. Unë nuk mund të qëndroja në një frym të tillë, në një stil të tillë drejtimi apo të menaxhimit të policisë. Që nga viti 1992 deri në vitin 2006, ARTAN DIDI ka ushtruar detyrat e komandantit të grupit dhe instruktor pranë repartit Renea për periudhën shkurt 1992 qershor 1995 me gradën major. Ka qenë komandant nën reparti dhe shef stërvitje pranë repartit FNSH 711 për periudhën korrik 1995 korrik 1997, po me gradën major. Gjithashtu, komandanti repartit Renea për periudhën korrik 97 shkurt 2000 ku mbante gradën e nën kolonelit, ka qenë kryetari i degës së ruajtjes dhe sigurimit të objekteve në Tiranë në periudhën shkurt nëntor të vitit 2000, ku mbante sërish gradën e nën kolonelit. Drejtori i forcave speciale të ndërhyrjes së shpejtë në periudhën nëntor 2000 qershor 2001 me gradën e kolonelit, shefi i sektorit të policisë së rendit në komisariatin e Beratit në periudhën gusht nëntor 2001, ka qenë drejtori i institutit të policisë për periudhën nëntor 2001 shkurt 2004. Kur u bë implementimi i gradës së kolonelit në atë të komisarit, ka qenë drejtori i forcave speciale të ndërhyrjes së shpejtë për periudhën shkurt 2004 tetor 2004 me gradën e kryekomisarit. Drejtori i rendit të sigurisë publike nga tetori i vitit 2004 deri në qershorin 2005 me gradën e kryekomisarit. Prej këtu largohet dhe dërgohet pedagog dhe shefi seksionit të shërbimeve të policisë në Akademinë e Policisë për periudhën qershor 2005 prill 2006 dhe prej këndej u transferua komandant reparti në komisariatin e policisë së Barramcurit për periudhën e prill korriku 2006. Është nderuar me dy medalje, në vitin 1991 me medaljen e shërbimit ushtarak dhe në vitin 1998 me medaljen e artë të Shqiponjës për drejtimin e kompetencës dhe profesionalizëm të repartit Renea në goditjen e bandave dhe grupeve të armatosura.